Kthehemi në studio për të vjuar kështu programin me telefonata dhe bashkëbisedimi me ju përmes dy numrave të kontaktit 04-2344-720-069-670-24. Në këtë pjesë të parë të emisionit, ora juaj për sot e hënë data 10 janar 2023, do të jemi bashkë deri në orën 8:55, ashtu siç do ditë në fakt nga hëna në të shtunë prej orës 7 deri në këtë orë. Okay. Pas problemeve këtu tani filloi stuhia. Jemi në radio po ashtu në 96.7 MHz në live stream ora news.tv. Krahas edhe televizorit përmes platformave të ndryshme, kështu që keni disa mundësi për të ndjekur në program, por po ashtu edhe në rrjetet, edhe në edicionet informative të përditësuara moment pas momenti kudo që do ndodhin. Por pse jo edhe në rrjetet sociale, ndoshta në pjesën e dytë apo të tretë të emisionit. I themi mirëmëngjes edhe fratës parë për sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Faleminderit edhe ju. Më thuaj. Do marrim një problem. Cila pjesë, jo i gjitha në fakt do të merrte. Po shumë mirë, administrata. Ujësi, jo thosha e këto që janë këto. Morë drogën dhe nuk ishit asgjë, ha? Si që, në fazë do merrim një problem, në lënë të punu gjithë ditën të rënë, gjithë defekte, gjonë, atë ujtis, drejtat, gjithë ditën të rënë, nuk e që përmërim rogën qëllë, po. Jo, së po them gjëmë. Jo, nuk e kam e ty falenderi për te, për respekt një shumë, po, nuk e kam e ty të rëmë. Jo, kuptova, nuk e dhash përgjigjen se kuptova që keme mua. Në gjithë sësi. Falenderoj në ruar. Falenderi. Ditën barë. 7:22 në pjesën e parë dhe emisionit, në 04-2344-720-069-670-24 në të bëni pjese programit duke komunikuar bashkë në studio, por pashtu në shkruani edhe për mes rrjeteve sociale. Alo, përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem. No. Po, urdoni. Mirë mëngjes. Desha të bëj një dy pyetje. Pa tjetër. Jam, kam mbushur moshën 61 vjeqe më 14 ndos të 2022-shit. Pa. Kur më takon mua të dalë në pension? Një, e pyetja dytë është, unë jam e kemp të shërbimit social. A e përfitoj të 8.000 lekë, më falë, 8.000 lekë shërbim? Në maj dalë në pension. Në maj dalë në pension, faleminderit. Je invalide për hershme, apo... Një invalide e përhershme, zonjë? Në, invalide e përhershme? Social, se kam bërë po. E përhershme? E përhershme? E përhershme, akoma nuk e kam marrë. E kuptova. E qartë, e kuptova, nuk më duhet. Ndërsa përsa i përket bonusit, kur të marrësh pagesën e radhës, ose të këti muaj, po themi të invaliditetit, do shohësh se si sa dhe në që mënyrë do t'jepet nëse. Bukur. Shkojmë telefonat tjetër në 069-670-24 dhe 04-2344-720 në këto minutat fundit të pjesës parë të programit. Ora juaj e hënë e marrë data 10 janar. Halo, përshëndetje. Halo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Kloj. Po, urdoni. Mirë. Mirë. Ja, flasë nga malësi e modhe, kam po? Marrë për një muajt për atë punën e autobuzit për bojzën. Po. Desha dija o interesova që do bëhata. Po pa tjetër për momentin azja. Azja? Një i dashur. Një i në rumë. Në vjen keq. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Çështje. Pak më thellë se sa kaq me gjithatë. Të presim telefon mos tjetër, ndërisa dy linjat jenë të hapura, përmes numrave që i keni në të djathtë të ekranëve tuaja. Edhe ndoshta dy telefonues të tjerë për para hapësirës parë publicitare. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjesi. Përshëndetje. Alo. Mi mëgjesi, Gjodi. Mi mëgjesi. Kur ime për emisionin? Faleminderit. Tani do të bëj një pyetje, se ta kam bërë edhe në fillim. Bëje. Unë në mars
me 28 mas mush 65. Invaliditeti më mbaron në korik, me 15 korik. Po. Tani çfarë bëjmë? Unë dhe komendat i kam bërë, por nuk i kam dorëzu. Edhe një. Kur e bën 65 vjeç? Me 28 mas. Tani në mars. Edhe tani në mars, janë në shkurt mars. Në korik bën të invalid... Ti këtë do mbash pensionin apo invaliditetin? Në korik unë mbush, do më thonë, gjë mal, mbush invaliditetin. Po. Një vit. Po s'ka si problem, u gzim. Ti do ti un jam dakord me gjithë uti, po ja ta presin ata. Po nuk të... se ke bë moshën. Ti të mosh. Edhe presidenti i valitetit e pensionin, pa po jo nuk do. Edhe një herë, nëse ti ke merak për këtë gjë. Po po. Apliko për pension pleqëri dhe zgjedh invaliditetin pastaj. Mi ma atë jam dakord un. Po pra. Ose mos apliko fare. Atë vëdi mu, dakord jam. Po ja ta presim da. Po nuk ta presim, mos. Pa invaliditet pa pension. O gzim, po si do ta presim, po nuk e presim. Pse? S'ka arsye. Ah, dakor. Po s'ka arsye pse ta, nëse, domethën, ata që janë invalid përhershëm kanë të drejtë të zgjedhin mes pensionit dhe invaliditetit, kupton? Po, unë zgjedh, unë duaj invaliditetin dhe unë. Okej. Okay. Unë jam aksidentuar, unë kam gjokë, kam po vite. Je i bindur që e ke më shumë pagesën invaliditetit sesa pensionin. Pagesën invaliditetit kam më shumë. Okej. Okay. Po ke parasysh dhe... Zinjerite, një mërë e dakor... Se kam nën vjetë punë, Klodi... Po pra, po sa vitë... Nën vjetë punë, zvargja... Edhe njerë, jo, je gabim... Sa vitë... Ja të ta shpikoj unë, sa vitë invaliditet ke? U, invaliditet kam shumë, sa ke, më ma thuaj, me për... 20 e ca... 88, kam bërë... 84 kam bërë... 83 kam bërë akvidetit... Ke... Një vitë parë të kam dekje me ota... Po pra, po ke 30 e ca... Po... Po pra... Ja, naq... Ty po thuaj se të logaritet... Atere, po më dëgjo pra, për efekt pensionit ty të logaritet thuaj se gjithë periuda invaliditetit plus 9. Vite pension, më kupton? Pra ti nëse do aplikosh për pension, nuk ke vetëm 9 vite, se ke edhe periudën invaliditetit e cila njëhet për efekt pensionit. Kështu që do të parë qik me kujdes kjo se ndoshta të del miliard pensionit. Sa i ke, jam kurios nëse do të thuash invaliditetit? O, unë kam invaliditetit, unë kam 170. 170? 170 ma nga bashkia 200. Okej. Okay. Nuk di ta them se di sa mund të dalë pensioni. Megjithatë ty nuk të kushton asgjë për të aplikuar për pension bleqërie dhe të shohësh se sa të del, se ndoshta mund të del më shumë, mund të dalë më shumë dhe pse të ta shkosh kohë se gjuna. E kupton? Po kam 90 punë Klodi. Po të llogaritë edhe pjesa invaliditetit o gzim për efekt pensioni. Ah, do të bëj pak. Dhe ti do dalësh në pension me plot 37 vite 6 muaj. Ma kupton, sepse ke edhe periudhën e invaliditetit. Po, ka periudhën e invaliditetit, 90 punë tam. 90 plus, aq vite sa të bën 37 vite, 6 muaj do dalësh në pension. Të cilat do llogaritë nga periudha e invaliditetit. Ma kuptove? Do të bëj pak të punë, kush dhe më mirë. Po, patjetër, hiq merakun tënd. Shkojmë në reklama, jemi, dhe kthehemi pas pak në pjesën e dytë të misionit. Vlasim pak për ujin, mesazhin e përditshëm që ky produkt jet mjaft i mirë, cilësor, i pastër, i mineralizuar, i pastruar nga çdo element që ndikon drejt për drejt në keq shëndetin tonë. Kështu që zgjidhni EcoSoft për shëndetin tuaj, mos eksperimentoni më. Ju do të bëni vetëm një pagesë për 13.900 lekë në vit, të cilën mund ta paguani si të keni mundësi dhe dëshirë për të mos rënduar as pak xhepat tuaj. Imagjinoni se sa pak dhe sa sasi, mbi gjitha cilësia është ajo e cila bën diferencën në produkte që janë mjaft të rëndësishme për shëndetin dhe jetën tonë. Kështu që për këto të dyja zgjidhni vetëm EcoSoft, mjafton telefononi në 0687 40 40 504. Nuk ju kushton asgjë që ti thoni kompanisë se këtë sugjerim e keni marrë nga ne. Arsyen do t'ja u thonë ata se pse, nuk ja u them unë këtu. E keni surprizë. Kështu që bëni tuaj në EcoSoft, mendoni për vetë dhe për familjarët, për shëndetin mbi gjitha, por po ashtu edhe për elementë të tjerë, pasi EcoSoft mund ta përdorni edhe për të larë produkte të ndryshme ushqimore, si kundër jam trazavatet, perimet, enët e kuzhinës për të gatuar mbi gjitha. Mos i neglizhoni këto element, të cilët po ashtu ndikojnë më pak dhe jo më drejt për drejt se sa kur e konsumon ujë, por gjithsesi e kanë atë impaktin e tyre. Faleminderit EcoSoft, ndërkohë i rikthehemi telefonatave në 0699 600 7024 dhe 04-2344-720. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Shiko, ju mora?
për këtë bonusin që po japin të bashkit. Po. Bashkia Maliqit ka bërë një përmendimin tim, jo sa shumë. Në fund të vitit ndihma ekonomike jepshe 2 herë, sepse e shpy një muaj. Po. Tani ja gjëja sikur do na japin bonusin, na likuidojnë me atë ndihmën ekonomike të dhjetorit. Çdo më thonë, se kuptova. Kur fillon ndihma ekonomike, në janar nuk e marrim asnjëherë. Po. Edhe në fund të vitit i jepim të dyja muajt njerëzve. Po. Dhjetor nuk e dhan. Dhan një. Edhe dhan vetëm në dorë. Bravo, dhan një. Edhe gjoja tani sikur do japim bonusin, e na gjenin atë. Pra bonusin e quhen si ndihmë ekonomike. Bravo. Po jo, do përveç ndihmës do të marrësh plus bonusin. E po se japin ndihmën ekonomike, vetëm bonusin edhe gjoja sikur ndajmë edhe ndihmën ekonomike. Oh. Po, dhe, po ja, intereson, ju patjetër. Jo, patjetër, po kjo është vepër penale pastaj, çdo më thon. Po, po pra. Prandaj, se do të merrim në fund të vitit do të merrim të dyja. Tani ata mundohen të ndajnë vetëm bonusin edhe ndihmën ekonomike e djegin. Tani mundohet të ndajnë apo e kanë bërë? Po pra, kanë filluar po ndajnë, po vetëm bonusin ndajnë, nuk ndajnë ndihmën ekonomike. Po si ndajnë ju që po ndajnë vetëm bonusin për shembull? Po, po më jua ndihmë që po kanë filluar vetëm 80.000 lekë. Në sa ndihmën ekonomike të dhjetorit nuk e dhanë. Çudi e madhe. Okej, okay, jo do interesojmë patjetër sapo të mbaroj emision. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve. Për informacionin që na dha, ora 7:33 minuta, kjo është pjesa e dytë e programit. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Më falni për shqetësimin. Po. Ju uroj shumë për emisionin si keni. Faleminderit shumë. Edhe ju jeni të respektuar nga këtë Shqipnia, jë marë nga mirë dita ose nga unë. Faleminderit, dashur. A mund të pyes për diçka? Sigurisht. Jam 65 vjeqe. Kam dalë në pension, kishëm për dalë në pension në moshën 50 vjeqare, që nga në shumë fmi. Po. Kam hapë gjyqë në moshën 50 vjeqare. Mi kanë davari të ato vitet e pensionit deri në moshën 55 vjeqare. Në moshën 55 vjeqare kam dalë në pension, edhe deshta me të pyt nga 50 vjeqe deri në 55 vjeqe, a më takojnë, a nuk më takojnë ato vitet e pensionima? Varet nga vendimi gjykatës, por 55 vjeqe kanë dalë zonjat me shumë mizojmë, se 50? Ju në 50 vjeqe atëherë ishte ligji për me dalë në pension. Po 55 kanë dalë nënat me shumë mizojmë. Më kupton? Po të kuptoj. Kur keni dalë ju, në cilin vit? Unë jam nga mirë dita, kam dalë 55 vjeqe, pastaj kam dalë në pension. Jo, kur, në cilin vit? Edhe një pyetje kishë me di, pale po të bezdis, edhe një pyetje. Nuk më bezdizoj, më thuaj. Masi marë dhanë vendimin gjykatë të Shkodrës, marë dhanë vendimin për ta marë pensionin filan datë, edhe dy mujë ma mrapa nuk mi ka dhanë kosh, la di nuk ma ka dhanë kosh pensionin, e ditën kur e kam marrë pensionin, vetëm kam marrë për një mujë 100.000 lek pension një kosi. Po pse e kujtuar, zonjë, po pse e kujtuar kaq vonë, them? E për zotën jam kujtuar vonë, se për zotën nuk kim pas mundësi, edhe me të regu drejt, jam plak, edhe nuk kam ditë me apliku ke e Albania, me qik pata një gocë këtoj, sa shi... Zonja, edhe njërë, e para njërë, do më thonë i bje që ti ke dalë për para, i bje që ke dalë pas 2014-ës, apo për para 2014-ës? Kam dalë në 2013-ën, kam dalë në pension. Në 2013-ën, e kuptova, 50 vjeqe pra. Po. Edhe s'ta kanë dhënë këtë periudhë? Jo, am të konë anë më të konë për 5 vjeqe. Po, të takonë, për para 2014-ës pozojmë, por nuk ujtë... Të konë për 2014-ës? Nuk ujtë resove në atë kohë? Urna? Nuk u interesuat në atë kohën të sigurime shoqërore që përse? Për zotën, nuk kishim mundësi nuk kishim të ardhën për me hecë për këtë tonë. Po s'ka një dhe me të ardhën, rezojnë, se do shkosh fizikisht të sigurime shoqërore dhe kaq, nuk ka kosto. Do e bosh atë që s'ke bërë dikur, do bosh një letër sot me shkrim në drejtorinë e sigurimeve shoqërore, ose në drejtorinë rajonale, ose në drejtorinë e përgjithshme dhe dërgoj me postë. Gjithsesi kam pyetur sigurimin shoqërore, më thonë nuk takon. Pse? Nuk takon, më thonë. Po pse s'të takon? Sipas tyre? Po pra ato thonë se nuk takon, edhe unë prandaj të ngjoj televizorin për 2 muaj. Unë nuk e di se çfarë ka vendosur, gjykata zonjë. Ajo që di unë është që pas vitit 2014 mosha e pensionit për nënat me shumë fëmijë është rritur me 5 vjet, dhe është bërë 55. Ndërsa përpara
është bërë, ka qenë 50. Po, unë me ata, shaj ligjë më më kapë, me 50 vjetë. Si këtë njemi një? Prena kemi, Prena Loshi. Prena? Loshi. Loshi? Loshi, me le, oshe, i. Po baba juaj? Babaj emi, babaj nue. Ndue, në dë ue. Po, faleminderit shumë për ti. Asgjë, të lutem. Gjithë mirë, zonjë, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Duat të pyes për diçka. Pas në Facebook që në moshën duhen 38 vjetë për moshën 61 vjetë. Dhe zonja ime mbushën shkurt mbush 61 vjetë. Dhe atje thuese që shtojnë dhe 4 muaj. Po. Nuk e dim tash të saktë. Edhe një. 61 vjet e 6 muaj apo 61 vjet e 8 muaj. Edhe një, kur bën 61 zonja? Në datën 5 shkurt të këtij viti. Shkurt të këtij viti? Po. Në gusht do dalë në pension 6 muaj. Mirë, faleminderit. Pra 61 6 muaj dalin në gratë këtë vit dhe po. Dhe shtohet çdo vit me nga 2 muaj. Dhe më thanë që është 38 vjetë. Cila? Cila? 38 vjetë vitet e punës. Si është 38 vjetë vitet e punës? Se kuptova. Kështu më thanë sigurime të shoqërore kur pyeta. Ka 38 zonja? Jo, duhen 38 vjetë punë. Jo, nuk është kështu, bra. Nuk është kështu. Unë nuk e di se në çfarë forme ja u thonë tek sigurime shoqërore. Por ka një gjë. Periudha e tavanit, se kështu quhet, pra ka 2 sheme dhe tavan, nuk është e detyrueshme për të plotësuar. Pra ajo është periudha maksimale. E kupton ligjore, po themi. Por nëse ti ke 20 vite punë, nuk do thotë që penalizohesh dhe nuk përfiton pension sepse duhet të kesh 38 apo 37 disa muaj. Më kupton? Po. Mjafton të kesh 15 vite punë. Dhe zonja ime ka dëgjon pak se mbarova. Po. Po të dëgjoj. Mjafton të kesh vetëm 15 vite punë dhe del në pension. Pjesa tjetër shtesa pastaj, sa më shumë të kesh, aq më shumë të del pensioni. Por nëse ti ke 30 vite punë, ti një grua pra, ëh? Po kjo vlen edhe për burrat. Nëse ke 30 vite punë, nuk je detyruar që të plotësosh edhe 8 vite. Më kuptove? Po. Pra ka dy momente. Periudha minimale është 15 vite, kanë vendosur dhe një tavan, po themi, për efekt për çështje ligjore që ndoshta tani është 38 sepse ndryshon dhe ajo her pas here. 37 disa muaj, 38 dhe kështu me radhë. Por në çdo rast, në asnjë rast nuk je detyruar ta plotësosh atë periudhë nëse s'ke mundësi financiare. Po. Më kupton? Nuk penalizohesh nëse ke 36 vite dhe jo 38, po themi. Më kupton? Po. Po zonja ime që ka 36 vjet. E njëjta gjë për sapo ta shpjegova, kam 2 minuta i dashur. Dapo. Është në të drejtën tuaj, në të drejtën tuaj, në mundësinë tuaj, nëse ti do që të paguash, mund të paguash edhe 10 vite dhe del në pension me 46 pastaj. Më kupton? Po, të kuptoj. Por nuk je detyruar dhe nuk për efekt pensioni nuk je detyruar dhe nuk penalizohesh nëse s'ke 38. Pagë sa mund ti dal, për efekt pagë. Atë se di se do na duhet një natë gjatë për të pyetur shumë detaje pastaj. Falenderoj për telefonat. Ke gjë tjetër? Faleminderit për pasin, okay. Ditë mbar juve, 7:41, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klode. Urdhoni zonj. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Quhem Evi. Po. Doja t'ju pyesja për pjesën e lëvizjes jashtë shtetit. Kam kohë, domethënë që kam qenë jashtë Shqipërisë. Po. Edhe puna është që unë kam kaluar dhe më thënë na fatin atje dhe pas jam këfirë unë kam druar pasaportën. Puna është në kufi me Greqin. Mm-hmm. Dhe të kisha probleme pa i bërë dhe më thënë 90 dit në dhe më thënë në teritorin e Republikës e Shqipërisë. Po çfarë probleme kemë? Mund të lëvizësh? Puna është dhe më thënë mund të kalosh apo jo, se të thjeshtë në zirë në pretekst. Po çfarë pretekst i për shumë? Qfarë të ndodhi dy herë në fundit? Jo, asgjë, domethënë po thjesht ideja që për të provuar a mund të jetë diçka problematike apo jo. Po jeni penalizuar një herë? Jo. Po pse mendoni që duhet të jetë problem pastaj? Thjesht ideja domethënë për të kaluar 90 ditë sepse në Greqi domethënë është pak më kufi rreth. Edhe një herë, domethënë ju e keni shkelur një herë këtë gjën?
me Greqin, jo, dhe më thënë, kam ndenjë më shumë se 3 muaj, kam ndenjë 4 muaj në teritorin, dhe më thënë... Po, kur u ktheve, nuk e evidentuan ata? Jo, nuk kam pas problem, nuk jam kthyer nga Greqia. Po, mi asgjë fare, që punke, do lëvizh normalisht. Ka ikur ajo periudhë, tani. Kuptoj, faleminderit. Nuk e asgjë problem, asgjë. Faleminderit edhe juve për telefonatën. Okej, shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjes? Alo? Flisni, ju lutem. Po, pra. Sa që ditë shumë dani. Na më gënë e periude për gjërim një fjallë në 4. Ora, 7.23 minuta. Kjo është pjesa e dytë e programit 04-2344 720-06-19 670-24 deri në orën 8:55. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, ju flas nga Thierry. Po, urdhë. Me që jeni më afër informacioni, mund më jepni një informacion? Jam një punonjës ose ke hosha jesë. Po. Nuk jam vetëm unë, jemi disa që paguemi 9-60.000 lekë. Përfitojmë ne bonus. Kështu është të ndërruar, tani kur meni rogën, da për të doni kompletëm, sepse ne mungëm është... rogën, ne po. Në ofosë roga, se okay. Ne edhe këtu. Po? Edhe nuk është këtu. Okej, okay. Pëse më pjusë një atërë. I falenderi për telefonatën 069-670-24 dhe 04-2344-720. Alo, përshëndetje. Alo, nga Korçë, përta. Urdroni, mirë mëngjesi. Ule zërin televizorit ose largo nga televizori radio, çfarë ke aty, lutem? E kam mbyllur fare. Okej, okay, flisni. Po, e kam fikur. Flisni. Po. Flisni. Alo. Flisni. Unë uroj një vit të mbar. Faleminderit. Edhe jeni një nga televizionet më të mirë, edhe ju uroj për emisionin. Tunde edhe gjithë të mirat, kaq kishim. Edhe për ty gjithë të mirat. 04-2344 720 069 670-24 prandaj që ndiqim përpesë radios si përsërisim mirë pasere numrat e kontaktit në 96.7 MHz në radio dhe livestream oranews.tv. Alo, mirëmëngjes. Alo. Urdhno. Ule zonën e televizorit nëse do të flasësh. Po. Po. Ule zonën e televizorit. Uleni shpejt, ju lutem. Po. Alo. Urdroni. Klodi. Klodi jam. Klodi Karej. Klodi. Kam pagu sigurasjonin për grup. Po. Tash aja ka pas në mars ditë pjenjen. Me në mars. Po. S'kam pas mundësi financiare. Edhe i kam pagu. Po. Që shkure marrë pensionit? Atëre, edhe një. Në mars të kujt viti ka mbushur moshën? Me 9 mars të vit të 2022. 2022-shit? Po. Për para 19 marsit, sa vite kishte? Do më thonë, para se dilte në pension, sa vite kishte punë? 12 vite. 12. Kure ke plotësuar? Dhe sa vite ke paguar? Dhe 3? Po, 3 vjetë. Kure ke... 150.000 lek. E kuptova, po, kure ke paguar periudhën që u plotësua 15 vite? Në cilin muaj? 15 dhjetor. Në 15 dhjetor? Po. Pensioni i zonjës i lind nga 15 dhjetori. Sepse, ligji thot shprehimisht këtë që në rast se një person, burra apo grua, ule zërin televizorit të lutem. Ule. Ule zërin e televizorit. Ule, të lutem, nderuar. Në rast se një burra apo grua nuk ka moshën minimale 15 vite, në momentin kur mbush moshën për dalë në pension, 65 për burra dhe 61 e disa muaj për gratë, e drejta për pension i linë që në momentin kur plotëson me pagesë të kontributit vulletar periudhën aq sa vite të duen për të kapur pragu minimal ose ndoshta dhe më shumë. Pra nëse ti pagesën e ke bërë në dhjetor dhe në dhjetor janë bërë 15 vite, nga dhjetori do të marrë pagesën e pensionit zonjë. Pa tjetër. Unë jam invalid i grupit plot. Aha. Ortoped. Po. Të kucët. Si? Jam invalid i grupit plot. Po jo ortoped, ortopedi është mjek. Edhe herë, jam invalid i grupit plot. Po.
Tash kam marr 2023-shin, 2024-shin. 2024 s'ka ardhur. Prit. Po pra, do të presim që të vi. E kam marr. Po. E kam marr. Për 2 vjet. Po. Çfarë ke marr për 2 vjet? Në kampin. Ke marr 2024-n pa ardhur. 2023, 2024. Po. I kam me dokument kampi tepror. Po si 2024? Nese, po, cila është pyetja? Hë? Cila është pyetja pra? Pyetja është tash un në malosh ti më vjen sot jetën, mushi në 2000 Po, ha më zotri fol. Po. 65 vjet. Po. Si mund të veprohet? Për çfarë? Për me dollë në pension. Do aplikosh si gjithë të tjerët. Të jilë benja do të dorëzosh dhe dokumentet fizike për mes postës. Nëse i invalidi përhershëm, ke drejtë zgjedhësh mes pensionit dhe pagesës invaliditetit. Mirë. Isha qartë apo jo? Të pritë marë. Okej, faleminderit shumë për telefonatën, ditë mbarë për ju, shkoj me tjetërën, alo, për shëndetje. Më mëgjesi. Më mëgjesi. Ju do pjusë për dojnë tjetër. Ashtë e unë kam një pyetje, Klodi. Po? Këto që janë me përkrahje dhe kanë të mitë vojshën, 3.000 e porë. Sa do të marrin shtesë ke ajo? Kur të marrin shtesën i nderuar. Kur të marrin shtesën do ta... I vetëm që pyetë për tjerët. Ska lidi fare me. Thjesht e ka atë për telefonuar. Në program. 7.50 gati, alo, për shëndetje. Mirë më mëgjesi. Po. O, Glodi, ti rovë gjambo, edhe djelë të beshti, si s'ka mafto më këj popull, vala ishe se ngrën do të. Po, së shkë qëllimi. Jam një banor këti, nga Fieri. Kam bërua djali shkollën e lartë. Po. Se po e brej për gjuar këta të mëllin, gjambo, e ti qatë o beshti, ti po munduash për të ndimoni. Jepi, zotri. Kasi këtu në përësi institucionet, ka pensionista, punojnë pensionistat edhe djem tanë rinë në shpi. Kam baruar shkollën, aplikohë, sot a e të gjesh punë. Për qëfar kam baruar, djali? Kam baruar për inxenjeri mekanike. Qartë. Po, ka në i pensionist që punon inxenjeri mekanike aty, që i ka zënë vëndin? Po, në të vishë këtu në Fier, asë njeri nuk është në pozicion në atë shkollë që ka berë. Asë njëri nuk e në shkollë. Ka berat zanat a i atë shkollën për x zanat edhe punon ndryshe. Edhe djalim apo tjetëri. Ta që a i që është pension të lejë rrugën këtyre tjerëve. Kuptova. Nuk e di qa po betë. Se qa po betë pa të dëgjoja i kërën ministrët pa në qa betë. Se thot që ja po ikën ja që ondi si qa po sot a i Gjermani që po kërkon punëtor të pakulifikuar. Se ti ke na shpije muaj e në ti ke këtej në Shqipëria kur ka punë. Po pëse ti këtë arë një biznes privat pëse ti këtë? Privat e mera i e mban sa i do qëti i kësot e i. Jo më jo të hapë vetë një biznes djali, kam baruar gjitha të shkollë. Po me qëta djali, neve jemi dy i valit. Dy i valit, a i unë edhe masin që beri me borgje, qa privat i do hapi. Po jo më jo, sugjerima nuk është se je detyruar. Tje sugjerova një gjë. To janë gjëra që... E kuptoj, kuptoj. Qartë e qartë. Unë të bëra me qëllim që të dëgjojnë... E kuptova. Shumë mirë bërë. Të falenderoj, dashur. Rosh, të mirë. Ditë mbarë për juve, 7.51, alo për shëndetje. Mëngjesi. Mëngjesi. Urim e për emisioni. Shumë falenderoj. Unë një pjotje kisha. Po. Dhe sa të shja. Këto sanitaret e kopshit, që janë me paketa 300.000-320.000 lek. Po. A pitojnë kjo paketa? Po. Po sa? 200. Po, ju falenderit. Të lutem. Ditën mbar. Edhe për juve 04-2344-720-069-670-24 në këtë përfundim pjesës 2 të emisionit. Alo, për shëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Urdroni. Uleni një zërin televizorit, ju lutem. Po. Po, flisni. Mirë mëngjesi. Mirë. Falenderit shumë. Unë kam dalë vjetë në pension. Edhe kisha një 15 muaj mangut. Po, 15 muaj, një vite e ca? Po, 15 muaj, një vite... Po. Ishe 37-4 muajri. Edhe
Mirë bërë më grazën, atër shokën një standari kam kapën bi 300 lekë. Po. Sa unë 213, 100 lekë më pak. Për 15 muaj. Për 15 muaj është goxha diferencë, që që? Përse nuk të kanë logaritur këtë 15 muaj? Nuk e di se i kanë logaritur, se di se nuk e shkuar asë njërë të sigurime për të pjotur për këtë? Nuk e ka që të takojnë, da. Si ka që të takojnë? Po ku e dini ju që së të kanë logaritur 15 muaj? Po unë dërgova një, nuk i kanë logaritur, pa ato 15 muaj, nuk e ullja ka shumë, e kisha mangot 15 muaj. Edhe kishtë nga në qovë... Si i kishtë mangu, se kuptova. Pra, sa vite pun ke njërëse? 35 vjetë e 9 muaj. Ka që kënë total ti? Po. Po pëse thua se mu ka logaritur 15 vite? 15 muaj? Më mungojnë ato 15 muaj, ato. Si të mungojnë? Ku ke punuar 15 muaj që të mungojnë? Jo më mungojnë, nuk i kam plosuar në nga. A, po normale, ndërruar. Nëse kolegët... Po, ju së të mungojnë, duhet të ti si ke fare. Jo, nuk i kam. Edhe njerë, ndërruar. Nëse dikush ka më shumë periudhë pune se sa ju, normalisht që do të dali më shumë pensioni, jo? Miro më shumë, po i 100.000 lekë diferenë, të 5 më i bëjnë. E, po. Pa tjetër. Pa tjetër, normale. Sepse merën konsiderat dhe vitet e fundi, pra është një formulë shumë... Shumë e komplikuar ajo llogaritë e asaj. U mendova se ke punuar dhe se t'janë llogaritur për arsye, nuk e di, janë. Aha. E kuptova. Jo, në rregull, i nderuar. Faleminderit për telefonatën. Ditën mbar për ju, jam kanë kthyer edhe përgjigje. Po jo jam mangët, nuk s'ka lidhje fare kjo. Si ke fare se ti je mangët, do të thotë që i ke dhe si janë llogaritur. Thjesht i ke kaq vite dhe s'mund ta ndryshosh atë gjë. Aq më tepër tani që ke dalë edhe në pension. Ndoshta mund të ishte bërë diçka përpara se dilin në pension, por tani jo. Telefonata mi mëgjesi. Alo? Alo, përshëndetje? Alo? Flisni? Sa ti vin valet? Alo, përshëndetje? Alo? Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, ule zëri në televizor... Sa janë në linë, ashe? Ule zëri. Ule zërin televizorit. Po. Ule ma. Alo. Alo. Përshëndetje. Po. Na i gustodi, i gue. Këtu është Klodi, këtu. Telefonat. Urdëro, këtu është Klodi, këtu, flisni. Ha, flisni. Alo, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni. Unë jam në Elbasan. Po pse se diti nga je që ta thot gruaja, ma. Po ri me di ri po s'fol thuj. Përkaja sociale. Jo, nuk llogaritet për pension, jo. Nuk llogaritet, a? Jo, i ndërua. Po për kështu, kur del për në kemp. Po jo, duhet jesh i siguruar për në kemp, një vit në 5 vitet e fundit. Okej. Nuk thuhet, a? Po plopi. Urdhëro. Gjëna nuk thu. Au yll. Tashi un jam gjarë. Afroj telefonin, të lutem. Afroje telefonin. 58 vjeçë. Hë. Edhe ku mund dal pensionin, se un jam me invalide, jam invalide. Ke ko zonja, 62 vjet e 6 muaj, disa muaj mund dalësh në pension. Pra je 58 vjeçë tani. Po, am quhet mua ajo. Cila? Për kraja që kam pas marrë më përpara? Po jo, pra për efekt pensioni e tha mirë, jo, vetëm vitet e invaliditetit llogariten për efekt pensioni. Po, a, për dalë pension, a? Po. Mund të maj për shemull atë, a? Nëse je invalid e përheshme, ke të drejtë zgjedhësh. Nëse nuk je përheshme, të mbash pensionin. E përheshme, po sa mund dalë pensionin, më? Po, ku e di unë o zonjë tani, kupton sa e thellësh kjo gjë, duhet disa vite ke pagesa mesatare, e hu. 15 vjet punë kam. Faleminderit zonjë. Ditë mbar për ju, kemi kohë për një tjetër të fundit. Pak sekonda kemi, kështu që publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e tretë programit. Jemi edhe live në TikTok në Ora News. Ju përshëndes gjithëve, mirëmëngjes. Dhe shkojmë telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, prej Shkodrës. Mirëmëngjes. Një mëngjes të mbar. Rosh, faleminderit. Desha diskutoj për çështjen e pronave me studion tuaj. Jepi. Atëherë, edhe për këtë vit politika e nisi mbrapsht. Seancën parlamentare me mbrëmjen e ditës djeshme. Pse, mo? Sepse të diskutosh për pronarët dhe të marrësh një vendim.
që bjen kundërshtim me pronarët, masën 10%, që pronarët ju shtetëzuan gjithka edhe gutës e meleve të shpis, kjo është një turp kushtetuesi, përmi, një padrejtësi kushtetuese, po nuk mund të tajtohen pronarët masën 10%. Po. Kush e ka shpiket loj formule? Qartë. Ne nuk do pranojmë asnjë lloj versioni që do hedhë sot Partia Socialiste apo Partia Demokratike në raport me pronarët. Para ta kohës, gjykata kushtetuese dhe gjykata Strasburgu dhanë një vendim të kundërt raport me pronarët. Dhe ja për llogarisin masën e dëmshëblimit të pronarëve në kompensim financiar masën 20%. Po kush isha i pronar apo trashgjimtar që do ta panoj këtë padrejtësi? Qartë. As kush. Mhm. Okej. Okay. Që pronarët do reagojnë ashpër në ditët ndihim, nuk do ta panojnë të turp kushtetues të fars kushtetuese dhe zoti Manja, ministri i drejtësisë, të rregulloj raportet me pronarët se kështu do mund të marrë një okej edhe nga elektorati i tyre. Në të kundër do të marrë as përçmim siç mori Partia Demokratike para disa kohësh. Faleminderit juve, faleminderit juve për telefonatën. Gjithë mira, ditë mbar. Okej, okay, është. Shiko, asnjëherë nuk kam për të konverguar interesat mes atyre që njihen si ish pronar dhe vendimeve që merren nga politika. Pra do të jenë gjithmonë në anën e kundërt, po themi. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Çfarë, përshëndetje. Urdhëroni, dashur. Jini në televizion shumë serioz. Gjithi halet të poptit, ben një punë në qeverisë. Ben punë në ta. Problemimi është kështu, se kam hedhë dokumentat atun pas operacionit të Gjamberg, po bejt 8 muaj dhe nuk kam marrë asnjë përgjigje. Po patë të mundësi të ndimon. Për kempin? Për kemp? Për kemp? Për kemp? Po, për kemp? Duhet prisin zonë. Për kjallë, se s'kisha. Qarë, duhet prisin. Nëse dosja ka shkuar në institucionin për kadrës, duhet prisin një procedurë që... zjat, mirëmëngjes gjithëve, po patjetër që kam mendje të telefonuesit, kështu që mos e vini ndyshim këtë gjë. Faleminderit për mesazhet. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. O Klodi. Urdhro, o Klodi. Jam una jona fermeti, po ato bonusin 80.000 lekë për 3 muaj vazhdon apo për 1 muaj? Për 1 muaj. Për 1 muaj, faleminderit. Po si nuk na solli një gliko arre aman. Po të sjellim, të sjellim. Po çfarë të sjellim? Kështu me fjalë thoni, të sjellim. Dërgoj me adresën e të sjellim. Adresa planeti Mars. Faleminderit e dashur, meqense the thuaj se e ke sjell. Faleminderit. Tifozët e Juventusit. Po mo, pse jo? S'kam konflikt interesi në kampionatin italian, se nuk kam askënd, kështu që i përshëndes, s'ka problem. Alo, përshëndetje. Forca Milan, thot Nertili, ja, shikon, që t'i bëjë? Lodi, përshëndetje. Përshëndetje. Mos e ke lartë zërin e televizorit? Mos e ke ti, se unë këtu jam me kufje. Jo, për ti, të bënë referenca ti. Nëse ke hullur, nuk bënë jo. A, shtu. Dë gjë tani. Po. Dë tëmë një fenomen, po, në dash mere për bazë, në dash mos e merë, po vetëm të apështë si reklam. Jepi, reklama do lek, zotri, për së shë reklam kjo, jepi. Do lek, dja burin lekët. Jo mua, jo. Po. Dja bade, dë gjë tani. Më thuaj. Si ka mundësi që një inxinjer elektronik, si Nertili, po. Taguar në 600.000 lek në një punë shtetërore, për shumë se u kam fëmina dhe me ju në Tirana dhe, në një vënd pune. Po. Paguat me 600.000 lek, një policë me 700.000 lek. Qo, s'ka ku të ri, do me dhe një inxinjer. Inxinjeri duhet të paguat se ka bërë shkollën normale, nuk ka bërë shkollën marrë me lek. As me falso. Normale. Ka bërë kaq vite shkollë, 18 qenë në klasë 8, ishtë njësur me bursë në Tiranë. Sot është 30 vjeç djali, edhe mërë 600 lek, baba do iki, më thotë mua ka puna. I thonë, ti nuk do iki nga vëndi jotë, sepse puna ishtë në vëndin tënë. E kuptova. Jo, më të drejtë ke, pse jo, pa tjetër, pa tjetër. A me do të bëjnë një sirja dhe akri ministri. Që ka mundësi mos i rishti shrogën ti një inxinjeri elektronik, ose një inxinjeri ndërtimi, apo një inxinjeri... Atje dhe arrit një politi që delë atje në rrugë dhe fut gjobën 150.000 lek. Tani, më thot dikush ti kërkon rritjen rrogën për Nertilin, se ma përmonde i shpar. Apo jo? Jemi? Alo? A shkëputur.
ke vënë skedin thot dikush. Shiko, njeriu për këtë gjë, pra për të siguruar të ardhurat ekonomike e financiare, nuk duhet ashtu të lidhur me fatin. Këtë gjë, kështu që unë e kam zgjidhur çështjen e financave të mia, që se kam të lidhur me skedinat. Alo, përshëndetje. Po pra, në lagje. S'kemi... Njeri telefon është jashtë tani. Cili nga ta? Cili nga? A, okej. Okay. Po mi, s'ka gjë. Okej, okay, nuk është imja kjo adresa, kështu që. Kemi telefonat ndërkote tjetri? Alo, përshëndetje. Ndodhë edhe këtu në një kresh, në një rallë, por... Po jo, pra, nuk e kishte për Lertilin, e morë përgjigje. Se përmendi ty, telefonuzi pak më herët, prandaj. Okej. Okay. 04-2344-720-069-670-24, ora 8:08 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit. Edhe... Për këtë të hënë, të martë, pse ka përshtymin që është e hënë sot? Nuk e di, do kemë për shumë përshindje. E martë data 10 janar 2023, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Ska internet? Po më thonë, jo më ka në rregullisht. E telefona ndoshta në ndodhi diçka dali, me gjitha të... Po... U regulua nga Lertiri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam a kështetari nga Koça. Po. Për rrugën Koçë dhe Novë. Po. E këni sen të duhet përgjigje në Facebook. Ska marrë ala... Përgjigje do të aferin nga institucionet i nërmër. Ne kemi detyrë, po themi, ose përgjigje për ta thënë si munges investimi, po themi, po pasaj reagimi konkret e kanë institucionet. Në lokale atje. Nga Strasburgu, falemderit, Albania. Ok, kështu ke vendosur emri. Telat e zemrës, loj emrës, me gjitha telat e zemrës është bukur. Në gjithësi, alo, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Përshëndetje, ule zërin televizorit të lutem. Ule zërin televizorit. Mirë mëgjes. Qiko, për të gjithë me pyti qik. Sa jo Albania lajnë, që është ajo, këtë regjistrimi dhe këtë regjënëve. I Albania. Këtëre mund që këna bëjnë një kërke, të në regjistimin e debit, edhe sot akoma më shqyrtin. Për qëfar? Për qëfar debit, i gjithre mush. Për qëfar? A, për regjistrimi e fëmijës. Edhe nuk po marim do të asë vëjnë përgjigje. Për në përgjigje në përgjigje. Po këtë përgjigjen që është në shqyrtim, ku e morë? Kur e morë? E ka shkut atë përgjigjen të ajo që ja qëmë me... Po pra, po, kur ju thanë që është në shqyrtim. E dëgjova këtë, pra dëgjova, po kur ja u dhan përgjigjen që është në proces në shqyrtim, po themi. Po ka kanë 2 muaj ta, a ditë që bën kërkesën? Dhe nuk është regjistruar akoma. Akoma, ka 4 muaj për shkon, domethënë, ka 4 muaj ne akoma s'ka regjistruar bebin. Ku në cilën? Në kohë e vjera, ama na del aty natën e gjitrit, me vrapë je plekun. Po ne? Po ku hyn kjo me këtë gjë që thatë? Ku qëndron lidhja me së dyjave, me regjistrimin dhe lekët, se kuptoj. Nuk e di. Jo, po. Do regjistrohet bebi dhe do merret 400 lekë? Po jo, më zonj çekun e merr që aty. Gabonin nëpërmjet Albania Live. Çekun e merr që në momentin kur lind, dashur. Po. Po. Po nuk e kam dhënë, kemi në aty në Itali. Ah, po duhet vish në Shqipëri pra. Që ta marrësh si? Jo, jam në Itali. Ah, kuptova, po nuk të vjen çeku aty. Kur të vish në Shqipëri, kur duhet të vish në Shqipëri për çekun zonj. Më kupton? Faleminderit shumë për telefonatën. Dhe juve 810-069-670-24 dhe 04-2344-720 numrat e kontaktit. Alo, përshëndetje. Klodi. Urdhro. Jam një person nga Shkoda, desha i sqajem, a ke mundësi? Po pa tjetër, ta të gjojmë. Një gjoha kësho... Iku. Oke, okay, nëse kap të lirë linje telefoni sërish, mund të na telefonosh varianti tjetër pa diskutim. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, uleni zërin televizorit, ju lutem. Po. Fjalia e vitit. Alo.
Po, urdhëro. Jam një invalid i plot. Mund ta pyes një zonë që nuk ka marrë 10 orë, ka marrë 9 orë edhe janarin, 10 orë nuk kanë më kanë kalu pensionin. Po si e ndan këtë gjë se s'ta kanë kaluar? Nuk e kam marr legët, domon kur ka dal kuponi dhe ka dal vetëm shpërblimi, kurse pensionin nuk kam marr. Po jo, s'kan. Nuk e mora. Në 10 orë çfarë ke marr? Vetëm shpërblimin, domon 180 lekë. Po nëntorin kur e ke marr? Në nëntor? Nëntor. Pension apo pagesë invaliditeti? Pagesë invaliditeti, pra pensioni invaliditeti. Po pse nuk ta kanë dhënë? Ç'di, nuk e di, nuk kam marr si lloj përgjigje. Po nuk pyetët ku e merrni ju pagesën? E marr në Marike, në Vlorë. Marike, në Vlorë. S'ka mundësi në Vlorë, gjithë e kërë. Janarin e mora prapë, do mënë dje kam marr janarin, të e kanë kalu, kurse 10 orë, s'ma kanë kalu, mora atë tempit atyre, këndon atë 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 në shërtim, thë doj marrë 2 mujë për njerë. Dhe që mora janarin, 10 orë, se kanë kalu prapë. Në cilë njësi administrative jeni? Vlorës. Vlorës apo Vlorës? Vlorë, Tiranë. Në djenin tënde është për të gjithë? Jo, është personale, jo, vetëm dosja ime, domethënë. Si e ke emrin? Sadik Gjata. A si ishte kjo, ke kaluar në komision? Po, kaluar në komision, unë në kohën që është shërtu dosja, domethënë 10 orë nuk ma kanë kaluar. Okej. Edhe një herë emrin të lutem? Sadik Gjata. Sadik Gjata. Gjata, më. Babai, emri babait? Jakup. Okej. Faleminderit, jo, s'ka gjë, nuk më duhet, vetëm emri atësia dhe mbiemri, faleminderit shumë për telefonatën, shkojmë e tjetërë. Alo, përshëndetje. Alo. Ule zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit të lutem. Po. Alo. Po. Kjo di? Urdhëro. Kena pa punu në Telekom Shkodrës. E, aksioner dhe ju. Aksioner në Telekom Shkodrës. E, dhja. A, thu... Janë të bëjë gjojë se të shëshi telekomin, nga të rrugë është ku të një francesë. Unë, kjo është personal, mendim personal, rallë them mendim personal, por kjo gjithë s'ka përdu zidu ndo njëherë. Në për të thonë, po është i telekomin, në për të thonë, për të dojnë në për televizore, kjo është feje. E di, ndërruar, po në bindjen time personale, as gjithë s'ka përdu ndodhur, dhe ajo gjë... Nuk mund të një këti fi nga në ju që... Ajo gjë është fshirë nga banka e memorjes, le të themi. Po s'ka, shiko, është që është jetë drejt për drejt ligjore kjo, s'ka lidhje me... Se mediatike, okej, hajde të bëhet publike dhe kaqë, por a e zhjithë problemin? Jo. 04-234-7020-069-670-24, mund të shkruan edhe në adresën time dhe Instagramit, Klodi Karaj, ora juaj. Alo, përshëndetje? Mirë më gjesë, përshëndetje. Si e? Mirë, urimi për emisionin. Falinderit. Ditë në barë. Për të 23 herë ju kam kapë. 23 herë? 23 herë i kam rapë në zonë. Sa insisto. E, po mirë. Shumë nga kesh, shumë flukës. Ngo gja, e? Të shtojmë dhe një numër tjetër. Po, gjoja, po, jo, ti du të hapsh një zyrë kështu jashtë emisionit për mendimin tim, po, ti e di vetë. Varet kush paguam pastaj se e hapun, s'ka gjë. Jo. Si jo, thot, po së shto... E ngren vetë jetë strategjin. Jo, strategjin, po, si më thaj kur shkova në kanin, e kam thënë dhe publikisht atë. Bora një reportaj për kaninë në parë, ka shumë vite. Dhe duke punuar në një tokë aty, ishte një burë, po themi moshuar. Dhe unë zgjat mikrofonin, them kanina me histori e kështu, ai më shikon. Po, me këtë thëm disa herë, kam dëgjuar, por nuk e mbaj mend. O çunta, po histori do hata, unë dua bukta ti thua histori. Po. E kupton? Jo kaq e trash kjo gjëja që kishte këtu, po. Se krasime të gjithë në të dura. Pas emisionit tuaj, po dëgjoj një emision diku në një televizion mikë, televizion pak rëndësika. Po thuaj e mos... E kupton veti dhe a i telefonu si i tha o klavjo adi, a i tha i nuk e kam klavjo. Po sepse janë këta që bëjnë gjiro në gjitha mediat, bra. Po pra dhe mu kujtua dhe me thënë, kishtë me ty, po nga troja të... Po dhe me mua se ka pas, i ka thënë Flavio. Po nuk i tha, i tha me këpra klavjo. A, klavjo, as Klodi, as Klavjo. Ajde. Ta është me vete këta është do Klodi, po. Po, kë për kë, hajtë më, mirë s'ka të në gjithë tjetër, po. Nese, Klodi dhe shatë pysja diçka. Nese ke informacion gjithë më. Ma thuaj. 14 ditë, raporti paguan punë vëndësi. Po.
dhe mbi 14 ditë i paguën sigurimin shoqëror. Tani sepse po na çuditim, nuk kam 20 ca vjet që punoj punë shteti dhe s'm ka ndodhur kurrë, domethënë, por jo për vete. Po. Ishte motra në një operu në spital, mori 20 ditë raport, domethënë 14 ditë ja paguan. Una, dhe 5 ditë tani i thonë që jetan, ok, rregull, i paguaj shumë shoqërorën, ndërsa tani i thonë që duhet të marrësh një vërtetim pagë, duhet marrësh librezën e kontributeve, duhet ta çosh tu, ta marrësh atje, nuk e di. Po s'ka lidhje, është më thjesht asgjë s'funksionon. Thjesht raportin që merr e dërgon te kompania, kompania çon te sigurimi shoqëror dhe kaq. Jo, po është institucion shtetëror. Po e njëjta gjë, e çon institucioni shtetëror. Po pra, po pse thon ta, jo duhet kjo, jo duhet të sigurojmë. Asgjë, po asgjë mos duhet. Pastaj ç'pun ka personi me sigurimin shoqëror? I ndaruar edhe një herë. Nëse ty ti ke nevojë për një raport, dakor, e kuptova. Po po them që procedura është një sim privat si në kompani, si në punë shteti. Ti në momentin kur paraqitesh në punë ose më herët, dorëzon raportin që ke marr për arsyet e tua, të justifikuara sepse raporti është marr. Kompania, institucioni e çonte sigurime shoqërore, bëhet reflektimi i pagesës dhe kur merr rrogun pastaj ke edhe atë pjesën e asaj. Është shumë më thjeshtë sa kaq. Absolutisht nuk ndodhi kështu. Po si ndodhi pastaj? U rregullua? Po, i kanë thënë, jo, i kanë thënë që duhet marrësh një vërtetim pagë që del nga kjo e Albania dhe pas vërtetimit të pagës, duhet marrësh librezën e kontributeve, ta çosh shumë shoqëror, ta firmosin. Po jo. Po s'ka lidhje fare. Ai që ka thënë këtë s'ka ditë se si funksionon. Sinqerisht që nga nuk e di, më përshtypin. Nëse është rregulluar të paktën si gjë. Jo, s'është rregulluar. Ja të shohim çfarë do të diktojnë me ato letra tani. Okej, ta shoh, po s'ka nevojë për letra, s'ka lidhje ajo. Ço raportin. S'ka nevojë, s'ka bërë vaki ku, nuk e kam dëgjuar këtë. Asnjëherë. Megjithatë, meqense e kanë bërë kështu, të shohim nëse do. Nëse s'rregullohet, pastaj na kontakto sërish, s'ka problem. Po, gjithmirë Zoti. Faleminderit, kalofsh. Okej, ditë mbarë dhe për juve. Jemi drejt fundit pjesës së tretë të emisionit, ora 8:19 minuta, 04-2344-720-069-670-24, si tha. 23 herë. Po. Alo, përshëndetje. Klodi, përshëndetje. Urdhroni, po. Si kalon? Mirë, si je? Mirë. Jam një person nga Shkodra. Aha. Deshta më mësuar diçka për këto pensionet. Po, më thuaj. Kam një gjukë shukë e dhona se kryeministri ka dhonë një 5 vjeqarë për të nonat me 4.000 e sipër. Po, e dhona kam një gjukë, ashtë e vërtet? Me 4.000 e sipër, po duhet me 3.000 herë, por duhet jenë 9-18 vjeqë. A, 9-18 vjeqë? Po, nëse janë bitë 18 vjeqë, nuk përfiton. Janë bitë 18 vjeqë të gjithë, 4. Jo, i ndëruar. Falënderit. Të lutem, falënderit ty për telefonatën. Shumë qëtë si sot këtu, Qëne? Apo kanë ligur ata që krijojnë vorbullat. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Jam një pensioniste. Po. Edhe di që kanë kaluar lekët, ato 80 lekë që më kanë dhënë, në të gjitha këto pikat ku përshpëndahen të pensionave. Mm-hmm. Po unë i marr ke BKK-ja, dhe jo vetëm unë, po dhe shumë të tjerë të puna ime. Po. Kemi vajtur një 3-4 herë dhe me kanë thënë që nuk kanë kaluar. Okay. Ani unë di që kur kalon ai buxheti kalon për të tërë pensionistët një lloj. Varet, jo, procedura e bankës ka tjetër gjë, më kujtoni tash, kështu që. Uh-huh. Ndryshon. E sigurt është që do kaloj se s'bon. Më kupton? Dhe kjo është më rëndësishme se sa gjithçka kaluar për momentin. Më kupton? Ai çart. Përshëndetje tash, faleminderit. Okej, e tham pra 3 vite ka afat. Shkoj me telefonat tjetër në 069-670-24 në 04-23-44-720. Alo, mirëmëngjes. Mirëdita. Urdhëro, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Zoti Klodi, kishe nevoj për një informacion. Më thuaj. Lidhur për ripërsritjen e daljes në kemp. Po. Ka ndryshuar si procedurë? Jo. Duhet aplikohet te Albania? Apo është thjesht do paraqitet? Do t'i dërgosh me post. Pra, dokumentacioni që përgatitet dërgohet me post. Se po. Deri para 3 viteve, se u merr te kemp njërën e 3 vite për personi, cili i ka mbaruar tani, duhet paraqiten direkt në kemp masi të merrte pikrisa apo gjithë dokumentacioni duhet dërgohet me post? Me post. Po, i ndëruar. Domethënë, më përpara nuk ka qenë kështu, pastaj ndryshuar si procedurë. Ja kuptova. Po pra. Faleminderit. A jeni për ndim? Po patjetër që jemi për ndim, nëse s'ke vërtetuar akoma
se sta dia semrin. Nëse nuk e ke vërtetuar akoma, mund të vazhdosh të ndjekësh emisionin. Kam vajzën sa se për 3 muaj bën 18 vjeç dhe kam edhe fëmijë të vegjël. Po, patjetër që përfiton. Shkoj me telefonatën e radhës, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhëro, mirëmëngjes. Si kalove, Pasha? Mirë si e, Pasha. Përshëndes, nga Vlora. Faleminderit. Po. Aty në emisionin tuaj te kjo radio, ftoni ju kështu për një intervistë apo? Po, patjetër që ftoj. Mi se desha të vija në një intervjus aty. Jo, ftojmë ne, jo të ftojnë të tjerë, ftojmë ne, jo... Më kupton, ka dalim. Të ftohesh dhe të vetë ftohesh, ka dalim, më kupton. Jo, re, pranoni ftes, ftoni njerëz aty. Po, ftojmë njerëz, po jo njerëz që vetë ftohen, më kupton, i dashur. Pa ka dalim. Po pra, jo, se kam për ty, mora shka, se kam për tjerë, se mos da vinë këtu në radhë, dhe një dhe thonë, e thekë shtuti. Ore, unë jam në staditi, po, si fityr dhe njohë. E, po që... Më duke se të njohë dhe unë, apo jo? Po, për desa e desa të arë mija. Aha, e kuptova. Po, do të vish në studio ti? Po. Për qa do flasësh? Për punë sporti. Për punë sporti, futboli, basketboli, volejboli, qarë? Boks, e kuptova. Do marrësh në një gjë këshu në studio për ta demonstruar, se vetëm... Të Altin Sulqen, një Altin Sulqen. Gazetarin e sportit. Se kam i dëmë. A i bënë emisionën të djelën në mbromje? Ty të kam para ndena shashisa lartu, të bënë a i intervjisa. Ku? Unë, gazetarja, mu edhe mund të kesh parë. Po që nëse do të ftohesh në emision të Altin Sulqen në mbromje, në të djelën. Ty numën, si mu ta kontaktoj qik me ty unë Instagram? Po ja më të kemi numërin, e të mbajmë numërin dhe i them kolegve, pa mirak. Oke, vla, ky është numërim. Gjithë mirë, vla. Rost. Okej. Mirë, do të shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Sotni. Urdhëro. Jam ai prapëshir nga Fieri. Po, ule pak zërin e televizorit, të lutem, nderuar. Falem. Po, e di çfarë do më thuash, por ende nuk e kemi një të tillë, të lutem, dashur. Faleminderit shumë për telefonatën, mos u mundos sepse di që ke vështirësi edhe në të folur. Jo, nuk ka pirë, është... Ka probleme. Në të prandaj. Shko me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Faleminderit. Alo, mirë mëngjes, zonjë. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Ju uroj vitë mbarë. Shumë faleminderit. Për një halë shumë i mato. Lodi. Po, zonjë. Për këto dosjet, apeli u vendos, apeli i Vlorës, u vendos do vetë në Tiranë. Po, nuk është se, shiko, ka disa muaj që është lënë në heshtje kjo gjë, nuk është se ka përparuar, po themi, në terma konkret, kështu që deri tani aty do funksionoj. Të shohim pastaj se kur do të aplikohet e gjitha harta e re. Më vjen keq që po të marrë kohë, sepse ndjek televizionin tuaj që në mëngjes. Po, më thuaj, zonjë. Basi na pëlqen kur e hapim nuk shikojmë ato fytyra që na sjellin. Thuash nuk duhet bëj politikën. Qartë. Edhe unë vete çdo të premte në apel. Ne ja bëm vete soklonje. Pse? Gozëm kësimin e pronave dhe avokaturën e shtetit për të përshpejtuar pasi to ka ruhet nga ne. E kemi bosh. Atëhere nuk ke ke i den që pa heki më plodi. Ndo shta e marrë me mund. Pa tjetë. U vete ati ajo tha do si po paketohen, po ven, do ven në Tiran. Mm-hmm. Po nuk hapim. Aj, po për të farë që është i në gjyshë? Unë jam një pensionistë që nëna dhe nuk ke ke i den. Për të farë që është i në, për të farë që është i në gjyshëzoj? Ne dhe kemi tokën tonë, në shtapia originale 1934, ne, e ka një të gjyshi. Qartë. Do ka është boshë rruhet nga ne. Unë nuk e di. Po e kemë zite unë lirit. Këtë zotin lame neve nuk të pole nuk e shikoj. Do të duke ndarë tapi. Si ka mundësi një me pa tapi, pa gjë dhe me tokën e tjetëri. Nese, po prandaj janë institucionet drejtësisë, pastaj që... E kuptova. E qartë, kuptoj zonjë. Unë përshëndes e falenderoj shumë për telefonatën, se kemi kohë televizive për këtë pjesë të tretë, kështu që shkoputemi në reklama dhe pas pak themi pjesën e katërt të fundit. Na ndiqni.
që i përshëndesim edhe ndjekësi që janë duke dëgjuar apo edhe parë në rrjetin social TikTok. Alo, përshëndetje. Shëndetje. Shëndetje, dashur. E, disa t'las me Klodi. Klodi jam. Klodi jeni to. Pozë. Ka marrë njërë tjetër. Për? Për qështjen e zyrës të përshëtuarve. Pozë. Ka muaj të... Ule zërin e televizorit të lutem shumë. Po, e ndjusar. Po, më mirë. Pozë. E ndjusar. Ka marrë njërë tjetër dhe nuk lidhen dotë. I bje telefoni, ditë ditën pa pushim, del kompjutri. Tani, ne nuk e mi marrë kësin e tre, dokumentat i hodën, ato s'fuan bëni dokumentat për kësin e katër. Unë nuk di ku ta kërkoj. Dosja, emrin e ka Agjim e Kolli. Ju keni marrë dy kësta, apo jo? Po. Të treti nuk e keni marrë? Jo, i kemi bërë dokumentat, në fanë në fund të shtatorit. I kushtatori Ardianari. Din, vem në bank, s'ka nardë. E kuptova, po duhet prit, shiko, kësti katërt ka pak kohë që ka filluar shpërndarje, zonj. Jo për të katërin. Dhe e kuptova, po më dëgjo pak pra, se më përmend vetë katërtin, por kjo nuk do të thotë që nuk vazhdon dhe i tretin, kupton? Kështu që duhet presim derisa të merrni të tretin dhe kështu me radhë. Faleminderit e dashur, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Është larguar. Kam një certifikat në trungut të gjyshit, 2 certifikatën e trungut mamas time, 3 testamentin e mamas për mua, që u pleqërua me mua, tani dua të regjistrohem në kadastër pjesën e mamit. Kam pengesë ligjore në kadastër, po mund të më thuaj të ndjek tani direkt. Nëse ke testamentin, duhet hapur testamentin dhe pastaj ndiqen procedurat përmes një noteri ose vetë si doni ju në kadastër. Telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëro. Edhe unë të njëjtën problem kam si kjo parafolsja. Po, jam, do me thënë, një trashëgimtare, më kanë vrarë një vëlla në kufi, në vitin 90, edhe vetëm të kësë e kamarë. Okay. Shkova atje, po, shkova për kësë me trejt atje. Fakti që keni marë dy kësëtë, do të thotë që dosja është në regullë. Edhe do të merrni edhe kështu të tjerë. Okej. Po, po, vazhdo, vazhdo. Meqëse më the kam të njëjtin problem si zonja, prandaj. Po. Po nuk të lënë. Shkoj të futë, shkova një ditë të futesha brenda të sqarojsha gojarisht atje tek ministria, nuk të le polici. Polici më dha një numër, telefoni, po. I kam rënë me mira erë ti telefoni, dhe sekretaria nuk të sqaroj fare. E mësa polici mua, kështi tre skadovi, sa të ashe si katër ti. Nuk ka skadovi. Polici shonë është, po s'ka marë të tretin dhe shonë dokumentet ti kam edu. O zonë, po tani, me gjithë respektin ti ke gjithë person për të informuar tani, të lutem, e dashur. Po s'te le të futesh politikë. Po s'ka li, po nuk të lë, kam baruar, nuk të lë njëri të futesh më fizikisht atje zonj, në institucion, sepse shërbime. Po mi më dha një numër telefoni, ja numri. Dashur, edhe një herë të lutem. Nuk e hapi fare numër telefoni. Zonj, edhe një herë, fizikisht nuk të lën të futesh. Po ç'është kjo zhurmë? Erdhi ky. Po mi më këtë sqaroj mua atë. Do bësh letër me shkrim, dashur, po unë nuk shoh ndonjë gjë që ka për t'u sqaruar këtu. Po i ka ndër të gjitha u zonj, edhe një herë. Po tani nëse s'do të më dëgjosh, okay, kjo është e drejta juaj. Por po them këtë gjë. Nëse ke marrë dy të parat, do të merret edhe i treti. E para kjo, e dyta, i treti nuk ka mbaruar akoma si. Po mirë, ta thon skadovi, s'do ndash një. Po jo këta më zonj, të ka thon një punonjë siguri aty dhe ti e merr me një qend tani. E kupton se sa keq bie. Edhe sot gazeta po. Po s'ka lidhje. Jo. Nuk thot ashtu dhe nuk është kështu, zonj. Ja le të vazhdo. Ah, mirë. Faleminderit e dashur. Shko në vend tjetër, gjesi arim pastaj. Faleminderit. Shko me telefonat tjetër në 04-2344-720-069 670-24. Shko me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Vjen të mësoj edhe. Po, urdhoni. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, dhe flisni. Po. Faleminderit. Urdhoh. Shlaguar. Presim pak momente në dy numrat e kontaktit. 069 670 24. Se dia jemi të kjo adresa ne, po kjo duke se iku. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, urdo. Në lidhje me problematikën që kam, e din, ka në internet, në zhvillim. Po. Për me televizionit tuaj. Po. Më dëgjon? Po të dëgjoj, kam dëgjuar ka vite. Ka rreth 4 vjet. E din, të në internet, ka. Dhe përfundimisht nuk u gjej zgjidhje. Okej. Okay. Duhet bëhet i ditur me fjalë këtu, ose nëse keni dëshirë
një përfaqësues AŠK-s të vidhën televizionin tuaj me dokumentat për kaos. Jo. E kemi kërkojmë të gjithë njerëzve se çan ndodh në Shqipëri se këtu nuk okay. po pyet njëri për qytetarët, por na marrin nëpër këmbë si Klodi. Qartë. Ndihemi totalisht të pambrojtë, më kupton drejt tash. Çu po bën masakra, po grabitë njerëzit tash e qare, nuk është problemi këtu që unë ndihem shumë i dhunum këtu në Shqipëri. Okej. Këtë kisha nuk është se kam në gjithë madhe. Nuk po them gjithë një dashur. Këtë dhe aftan lame, s'ka marrë takim aftan lame dhe nuk më ka dhëna si për gjithë. Mm-hmm. Kuptova. Këtë kisha nuk është se kam në gjithë. Nuk po them gjithë një dashur. Këtë kisha normale që unë ndihem si grapitur nga njerëz ordinertu, të duke se kur s'ka shtet bë, duke se kur okay. ka banda kriminale këtu në Shqipëri. Këtë kisha, falenderoj. Falenderoj ty për telefonatën. Sa na takon, e kemi bërë publike rastin tuaj, madje në dijenin time disa herë. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Krat. Po, urdo, e di çka do më thuash, i nderuar, por nuk e kemi akoma një të tillë, të lutem. Numrin e telefonit e kam, megjithë dëshirën patjetër që po, do të ndihmojmë nëse do kemi hapësira dhe mundësi, sigurisht që po. Alo, përshëndetje, telefonata e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam një ligjus i rregullt nga Koca. Kur doni? Kam bërë një ndryrje para 6 muajve, po bëte shtatin. Mhm. Në Ushtaraku. Po. Ka qikur më bjetë të bëjbera këtë sigurimet, se nuk u bënja të sigurimet e nga shteti, po i bëra këtë nga ekipazhë, nga si invalid. Po. Kam bërë një ndryrje në kemë në majta. Kur po. Kur dalin këto të lukën? Cilat kur dalin? Këto të... Këtë malë këto të ardhurat të A i ke dorëzuar, duhet të presim, zotëri, atë vënojnë disa muaj, shto që duhet të presim. Nëse nuk ju kanë thënë gjë për dosjen që nuk është në regull, okej. Okay. Telefonat e radhës më mëgjesi. Alo. Alo, përshëndetje. Konvertil, lidhë me Klodi. Po, alo, përshëndetje, më mëgjesi. Zotë i Klodi, mirë. Më mëgjes, mirë, si e. Po, deshe 30 sekonda, kam i diska. Jebi. Kam një nen të paralizuar, nuk kërkoj kem. Kërkoj vetëm thjesht ndihmë sociale, a kërkoj bashki? Pa tjetër, në bashki kërkon. Të bëj aplikim? Po, pa tjetër. Kujdesari, më kupto. Kujdesari është gjithë tjetër, po që shkoni të... Dhe nëse, ken, nëse është për kujdesari, duhet të trajtohet me kem personi. Po, të trajtuar, mos të aplikoj. Po jo, po nuk e përfitohet si të... Për këtë do aplikosh pastaj. Nuk e dua kembi, nuk e lëvizot. E kuptova pra po. Nuk mund të marrësh kujdestari për dikë që e para njëherë nuk trajtohet, por kam na mirë ku familjes, gjithçka në kontroll. Edhe një herë, me çfarë pagese ka paguhet të me pension plegjerie. Jo, nuk, jo i ndëruar, nuk e mos aplikoni për këtë. Mos. Jo. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhroni. Klodi? Klodi jam. E, kisha një që ka marrë një grupën telefonën dhe që lërë numën e telefonën. Për qëfar problemi, për qëfar problemi ndërruar? Për një bulevar që është bërë këtu. Për qëfar? Për një bulevar që është bërë këtu, s'ma ka bërë në leket. Për bulevard? Lekët e kujtë? Në ka dhenë një 300 metrë toke, kujdo në që qaj. E, këtova, është, duhet prisni, zotëri? Kështu nga kanë thënë të pak, duhet pristi. Oh. Falenderit. 8:39 minuta, jemi gati 15 minutat e fundit, diçka më shumë të emisionit edhe për ditën e sotme. Në dy numar që keni në djathë të ekranëve tuaja. Okej. Okay. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, jeni si shumë. Mirë, mirë shumë. Jo, shiko, në lidhje me këto hajdu të legjet që bëngë shumë në për këto shpira dhe këtyre... punojshve zyrtarë të ministrive e ku ti unë që janë e kuplëndi. Po. Ashi, kjo zotri e zoti kryeministri nuk e shikon aty institucionet, sigurisht e kjeroj që ka pensionista që marina 50.000 lek në muaj. Po, që lidhe ka kjo me grabitjen? Urdo? Ku hynë kjo me grabitjen, them? Po, ka grabitje se, ashi, në punësat e ministrive,
Po pra, nuk din se sa para marrin, se nuk i thon sa ka do të thotë. Po pra, po e kuptova këtë, po s'po kuptoj. 36 milionë euro në administratat e administratorët e zyrave të ministrive. Edhe një herë, ku qëndronte? Ore kuptoj. Tashi me ndihmën që dha me paketën që dha ministri. S'po kuptova fare zotëri. Ai la në nivel jetese. Po pse? Ka një minimum jetese, në vend të jetën ai 10.000 lekë. O i nderuar, keni thon 6 gjëra dhe s'ka lidhje me njëra tjetrën. Domthonë grabitja, pagesa, ndihma, ku hyn këto? Jo, po aty duhet të dalë. Te cilat? Te grabitja? Kuptoni apo jo? Jo. Her punojshin që kanë mbi 600, po. Rogën edhe 600, marrin na 200. Po, shumë mirë. Ata që janë me 50.000 lekë të vjetra, po. Të ndi marrin na 8.000 lekë. E kuptova. Kjo nuk është e pa drejt, do më thëmë. Mm-hmm. Që që kryeministri do të shikojnë që këmi të gjera, ba na i ka që institucion e sigurime të gjërore, të shikojnë dosjet atje. Se sa okay. Para pension marri, sa pension e marri. Dhe gjithë kjo ku futej me grabitjen? Po kjo putem në grabitje se nuk ka barazit, nuk ka minimum jetese për pensionistat me paga shumë të ulta, me 50.000 lekë. E kuptova. Qa do bej me 50.000 lekë pensionistin në muaj? Qartë. Përna e qeveria do t'i shikoj të gjera, do t'i shikoj ka të gjithë institucionet dhe sigurës e gjerore, që ka atje doset, pagat e pensionistat e 50.000 lekë do marri lache, do marri në do ushqime, qatë. E kuptova. Falenderoj shumë për telefonatë i ndërur, mos u lodhë më. Pa tjetër, pa tjetër. Falenderoj shumë për telefonatën, në ditë mbarë shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjes? Alo. Mëgjes të i këtë. Mi mëgjes. Urin e Benishoni. Falenderit. Tepelena, bashkia me Malieni. Me Malieni, pëse du të Tepelena? Luftinja një. Si? Luftinja një, një fshatë luftinja një. Me tre lagje. Një vend i mirë, tani që rashi zdel asë një loj makinë e lartë. Përse? Për 5 makina zhavor lumi. Po pra. Bashkinë e Malia e ka zanë gjumi. Mhm. Po dili një, në heri përreja 10-12 ishtë, në premtoj dhe harua prapë. Qartë. Punë të mbarë të një mirë. Alo, shfalinderit. Në ditë mbarë për ty. Okay. Kemi telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Unë desha të thoshja, dëgjova që i ka të telefonusin, paraportsin. Mërë, shlidhe kanë grabitjet me ngritjen e rogave. Po, ha, pra, sa të thash edhe unë. Po, që përjetë kështu, mërë, ato që të thash në ngritjen, ngritjen një shqetësim, një problemi në hadhin e tyre, nuk duhet të zgjidhin tani, këto ka ligje, ka drejtësi, ka shri, zgjidhin veta ta. Qartë. Pasandaj, se duhet të bëjmë neve tani se sa para ka grumbulluar ai, sa si ka grumbulluar. A ka drejtësia e tij, ai mund t'i ka këtë vuruar dikush. Nëse, se si t'i ka me dimin e vetë ndërruar, nëse morën për këtë, t'falenderoj shumë. Ma më duket një gjë pa vërtet kjo. T'ja lëm drejtësisë këtë çështje jo. Ditë mbar. Ditë pikërisht pra, t'ja lëm drejtësisë. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhëro. Jemi nga Saranda. Uh-huh. Kemi 13 vjet, kemi për aplikimin në Aluizën. Po. Kemi një prom të përbashkët me djalin, gjë në të cilën e kemi ndarë me vendim gjyqi dhe nuk mund të ketë asnjë lloj problemi dhe ajo na nxjerr gjithmonë probleme. Po, çfarë probleme është nxjerr? Ne thot s'do djali. Lidhje ka kjo se ne nuk po gjejmë sqarim. Çfarë problemesh ju sjell konkretisht? I thot që nuk do hini, thon këta zyrës të Aluizmit, djali thot jo, unë nuk i kam penguar. Këta thon na ka penguar djali që nuk do hini për të matur. Ne kemi pjesën ton, djali ka pjesën e tij. Tani kush janë këta që thon nuk na lë djalit futemi për matjet? Të zyrës të Aluizmit. S'ka lidhje. Beson që pjesa juaj ka edhe dhe është me pjesën e rrugës. Jo, edhe një herë. Është një ekzekutimi që nuk mund të hapi as gjyq djali më, ka marrë fund ajo. Ka pse ti? Okej, okay. Problem familjar atëherë. Faleminderit e dashur. Ditën mbarë buri jemi në 10 minutat e mbetura të emisionit në 04 2344 720 069 670 24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Desha të pjesja, prita, se mos kishtë më njëhe kërkesë në tine, po nuk ashtu. Dua të mbyllë të asiguracionë në vide të kaluara. Po. Edhe nuk e di se sa lek te për duhet ashtu veç asë tarifës vjetore. Si ashtu kjo. Ska, thjesht do paguash atë dhe kaq. A nuk ka lek të shtesë jo në vide të kaluara? Jo. A të faleminderit. Faleminderit e dy për telefonatën. Presim tjetërën. Në datën 20 janar 65 sa muaja fat kanë përbërë brenda vitit. Okej. Okay. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju flas nga Lezhë. Po. Kemi aplikuar për legalizimin e banesës në vitin 2006. Po. Edhe deri në sot nuk është markueshme ne. Keni pyetur gjatë kësaj periudhe së 2006-2023 shumë. Kemi pyetur, thotë jemi në proces, por janë marrë si sësi, janë marrë me legalizimin e banesës, të cilën e mbam në të palishe edhe në kohët e funit. Edhe së merën fare me ne. Mos ka një problem, apo jo? Jo, se problemi s'ka. Kam përshtypjen që duhet bërë një aplikim të ri në Jellbenia. Në emër të kujt është bërë aplikimi i 2006-s? Po unë nuk e njoh, ndërua, nuk të njoh, prandaj po them emrin e kujt është bërë. Që të pyes, nëse s'do s'ka gjë. Okej, okay, falenderoj. Ditë të mbarë 069-670-24 04-2344-720. Bonjour, nga Franca. Alo, përshëndetje. Përshëndetje me zoti Klodi, përshëndetje me zi, po të katë në telefon. Po të bëjmë, për më shkruani në Instagram, Klodi Karaj, ora juaj. Ja, do të bëjmë përshëndetje në televizor, se një pimë bëshë 2 vjetë, sot e da të knaqë me një muzikë anë a juaj. Gjithmonë plasë, po këtare kam të veçantë, e kam tjallim, që se e realizorë. Si e këtë veçantë, këtë një për dhe mbesat tjerti? Ja, ja, kë njip kam, i njip i pare, s'përhajt, desha me ta shu. Hajde, nërëtis, nazurit, me si hajde. Hajde, për tarta, se s'kemi zjebjen edhe, hajde se nazurit, ha. Po, pa tjetër, ja. Pa tjetër. Rofsh, rofsh, faleminderit. Këndoja vetë këngën se mua më ka i kurzori. Rofsh, faleminderit. Faleminderit, faleminderit, Ropshë. Asgjë. Faleminderit, shumë. Kafen kur do na japësh sot Nertili? Po, iku, kur vjen fjala këtu pastaj aty e mbyllin të gjithë. Bëjmë shaka. Alo, përshëndetje, telefonata tjetër. Përshëndetje, Klot. Urdhroni. Ne invalidët e bashkisë, përfitojmë nga kjo ndihmë? Jo. Nuk majmë, jo. Ne bashkë. Ne dëgjoshim. Okej, okay, telefonat e radhës në 04-2344-720-069 670-24. Këto minutat mbetura të emisionit. Ndi që kamo, pak se 7 minuta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëro. Do një aber për atë Jonus, për atë Jorgo Jonuzin. Duhet pres përgjigjen, e dashur. Po kur me zemër? Nuk e di, e dashur. Edhe për vete ta kisha të njëjtën gjë do bëja sepse është diçka që jemi përpjekur aq shumë po aq shumë sa se ke iden. Po u bë një vit e gjysmë. E di. E di, nëse kalon edhe një muaj digjet ajo si gjë. Do të bëra aplikimin nga e para pastaj. Shikoj, edhe po dal tani do ta marr pagesën, nuk është se merr para. Jo, e di këtë. E di unë që nuk e japi çështim, por faktin i ka rregulluar mjeshtrat. I ka rregulluar, pa ata janë në pikë të çamit, ti shikosh. Të lej shumë për të dëshiruar Klondi. E di zonë. Megjithatë, të përshëndesë, faleminderit. Të përshëndesë. 069-670-24 dhe 04-2344-720. Jemi në radio në 96.7 MHz. Për ata që na dëgjojnë në radio, pra i themi her pas herë edhe numrat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhë. O Klodi. Më thuaj. Falë që të shqetësova, por s'ka problem. Është mund ke farmacia vjetë, ke stacioni unazë, si i kina ndaj vjenë kështë shumë për njërë, që i rinin e prisin atë në shisa, e ka qenë prisha jo gabina, po? Gabina ku që mërë njërë stacion, edhe atë një atë disa të kalojnë, atë një loja të buzat unazë dhe i katë linzës, po? Dhe po të shimë që dhe njërë që i rinin atë në shisa, vjenë të keqë. S'kishtë e këshu nga këto kabinat? S'ka, jo kabina ka prisë një makinë para viti 3.
Ne kanë lënë ashtu monument kulture tani. Po, kështu si shqiptim se vjen keq. Me makinë ka dorën te tre herë, dhe atë po vite keq sinqerisht. Po, po, e shoj. Ndjes. E përcjellim, faleminderit shumë për telefonatën e nderuar. Faleminderit. Shkojmë te telefonata tjetër, shëndet paç. 242-shi, ma thuaj kush je se luk këtu. Nuk e shoh dot as foto nga këtu. Faleminderit për përshëndetjen. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Nga Lesha e Tiranës. Po. Kisha një problem, unë para 7 muajve kam bërë operim nusën, një klinikë private në Tiranë. Po, që ndodhi? Po, lërë, lërë sa një gjitha. Po? Për të morë në gji. Pe i ka bërë gjitha ato kimio të gjitha dhe spitali, po dyshoj që ma ka bërë operim kotë, nuk ka pas kancer. Ka pas thjesht një gjandër jamore. Si mund ta zgjedhim këtë? Si si mund të azim, në më thonë ideja është që... Mund besoj që është bërë operimi është bërë falsë, që i thonë, po vetëm... Po edhe në rrasë, se unë nësë jemi mjek, po edhe në rrasë se ka qenë një gjëndër e tilë, besoj që problematike ka qenë apo jo. Dhe duhe hequrë, që nësi ka pas e se qëfarë është. Jo, është krejt naive kjo gjë, nuk e di unë se si mund të funksionoj. Pra, juve ju thanë që keni këtë lloj gjëje, u futën në sallën e operacionit, çfarë ndodhi pastaj? Është bërë, ka bërë gjitha operimin, ka kalu, ka marrë terapijat, gjitha, dhe vazhdojnë të bëjnë rezet, vazhdimisht, por unë dyshoj që nuk ka qonë kancer. Dhe është mirë tani, tani është mirë? Është mirë, dhimje tani, kur ka hynë sallë operimin... Po pse dyshon lirë që nuk ka pasur atë gjë? Nuk ka pas asnjë lloj dhimje. Në kohën që është bërë operim, vetëm ka, i kanë bërë... Po shiko, një moment, nëse s'ka pasur dhimje, si shkuat në spital pastaj? Ne bëm një vizit në spitalin e Lezhë dhe dhe se ka dal një gjandër në gjoks dhe është gjandër kateroze. Dhe ju arduëm... Ju mund të bëni një analizë tjetër në një klinika, nuk e di spital tjetër për të vërtetuar këtë, sepse kjo është e rëndë nëse... Por gjithsesi, edhe nëse ka qenë gjëndër, po themi, jo e zakonshme, duhet hequr në çdo rast apo jo? Mendoj. Duhet hequr, pse nëse është një gjëndër e zakonshme, mos vazhdoje me kimiot, mos bëje kimiot. Po ka bërë kimioterapi? Ka bërë kimioterapi. A është bër biopsia për atë gjë? Është bërë biopsia. Si ka dalë rezultati? Tani biopsinë e fundit thotë ka dalë çdo gjë është në okay, çdo gjë është në rregull, por nga që kam një dyshim këtu. Ç'të them doti, s'di ç'të them domosdoshmë, sepse nëse do mund ta vërtetosh përmes në një spitali, klinike tjetër, një person të besuar tëndin, më kupton? Po kështu mund të shuhet dyshimi pastaj nëse pastaj merren në organet e drejtësisë, është shumë e rëndë ajo nëse s'ka pasur gjë kancerogjene dhe s'ka qenë nevoja për kimioterapi, pse është krim domethënë, ëh? Nëse vërtetohet se ka qenë kështu, po kjo është forma, kam përshtypjen. Me bo një biopsi nga fillimi. Po të bësh një biopsi tjetër për atë gjën, se kjo e vërteton, kuptoni dashur. Okej. Në gjithë mirë atë shkuara. Faleminderit, a? Asgjë, të lutem. Po, Gerti, të njoha se pash më vonë. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje të fundit për sot. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodit Desha të pyesja, unë kam shtëpi dy katëshe, i kam e legalizim. Katin e parë kam vetëm në kolona. Po? Ti bej pa leje ato, unë lejohet? Jo, zonjë. Nuk mund, si cila do bësh pa leje? Katin e parë që e kam në kolona, i kam të legalizuar shtëpit unë. Po të farë do të bësh tani, do të bësh muret? E, thurje muresh. Po muret do i bësh ti pa tjetër, s'ka nevoj për lejes, ti e ke marrë një leje në ndërtimit për atë gjë. Po i kam të legalizuara unë. Po pra, po para se të legalizosh ke marrë në ndërtimit për ta ndërtuar apo jo? Ja? Si shtëpi. Po shpejtë shtëpia, po i kam bërë të Megjithatë, për siguri shkoni në bashki pyesni dhe kaq. Ma kupton? Asgjë, faleminderit ju. S'kemë më kohë televizive në Ertil për telefonues të tjerë. Ndjes, kështu që faleminderit gjithëve që bëhet pjesë e programit përmes bisedave në studio dhe mesazheve në rrjetet sociale. Takojmë bashkë sërish në lajmin e orës 10. Ciao.